Unë jam sozia e Petrit. Sozia e Petrit. Sozia. Ta më në nol policia stash, me motor të huj, helmeta, kit kabla më rene, sholla se më zenë rryma. Për ndryshe, opa! Sa një po ecë. Vazhdoj me një review për Gucci. Edhe kallëzoj që është quhet me një rrotë. Kjo është po, edhe është me hekër. Se di a mundë me çu me një rrotë, se është pak ftoft, po e provojna. Dhe Moto Guzzi miq nga Ventoro Motors, sa fenomenal. Me ecë po ecë. Edhe presim 8 Edison, eventualisht naj Wolt. Shumë shumë i mirë, s'po di a çfarë opsione ka të natë. Nalëm t'i presim pak, gjënohat, ishalla i bllokohet që këfar tregusi shpejtësisë, se unë nesër dënim. Dojnë me na shkel kerret, center stand s'pas... Ha? Po hajtë bese di rrugën ata. Ta më në nol policia stash, me motor të huj, helmeta, kit kabla më rene, sholla se më zenë rryma, për ndryshe, opa! Sa një po ecë. Unë jam sozia e Petrit. Sozia e Petrit. Sozia. Që erdh Jackson Heta. Yeah baby. Opa, që të e kena kthesën harrova për pak. Mirë se vini në folen e plumave. Ju dua era motorit për vjen e kalt. Isholla se kom prish. Që ma të guci. Bernard! Qysh je Bernard? Po, me hekër ish. Merri. Tu atjen. A po bëjke, a po vyke. Po vyke, po vyke, qysh jo. Jo, bes më qojke shumë, pak. Traction kontrolli.